personazhe nga fusha të ndryshme, të famshëm dhe jo vetëm, por mjaft aktiv në rrjetet sociale dhe me miliona ndjekës. Instagrami në vetëm disa vite postoi disa ulje ngritje sa i takon numrit të ndjekësve, si pasojë të cilave kanë rënë viktimë edhe disa nga personazhet të njohur tonët. Por kjo rënditje ka emrat më të ndjekur në rrjetin social më të përfolur të momentit, Instagram. Në vendin e parë është Loredana, e cila mban kurorën si mbretëreshë e Instagramit. Ajo fillimisht u bë e njohur si e dashura e muzikut, ndërsa sot numëron më shumë ndjekës se sa ai, me përkatësisht 2.8 milion followers. Loredana i është përkushtuar muzikës për pak kohësh, çka dëshmon edhe rritjen në mënyrë të ndjeshme të ndjekësve në Instagram. Enca ishte e para shqiptare që arriti të kapte shifrën e 1 milion ndjekësve në Instagram, por së fundmi arriti edhe një rekord të ri, duke u numëruar si e dyta në listën e personazheve më të ndjekur në mediat sociale me 2.3 milion followers në Instagram. Dhurata Dura ka për momentin 2.1 milion ndjekës, duke u shënuar e treta në këtë listë. Kohëve të fundit ajo ka qenë tepër aktive përmes videoklipeve dhe bashkëpunimeve të shumta. Pas Dhurata Dorës, Luana Vjollca është e katërta e cila ka arritur të grumbulloj 1.9 milion ndjekës. Prej kohësh Kida nuk ishte ndar videoklipeve dhe bashkëpunimeve të vazhdueshme, dhe duket se puna e saj është vlerësuar me plot 1.7 milion followers në Instagram, duke shënuar kështu në vendin e 5. Gjensile Murtezaj është kthyer në një imazh shumë të dashur për këdo, duke numëruar 1.674.629 followers në Instagram, duke pozicionuar në vendin e 6. Në vendin e 7 është Noizi, numëron 1.630.591 ndjekës. Në vendin e 8 dhe në vendin e 9 janë Armina Mevlani dhe Dafina Zeqiri, të cilat janë pak a shumë me të njëjtin numër fansash, me një diferencë shumë të vogël. Armina numëron 1.626.942 ndjekës dhe rënditet në vendin e 8. Ndjekësit e Dafina Zeqirit kapin shifrën 1.600.011 ndjekës, duke zënë kështu vendin e 9. Top 10 mbyllet me Led Rivulën, i cili numëron 1.592.595 ndjekës në Instagram. Artistët tjerë që kanë më shumë se 1 milion ndjekës janë Ermal Mamaqi, Marina Vjollca, Veska Laku, Melinda, Tajna, Mozik, Elvana Gjata e të tjerë.